Ju përshëndes nga studio lajmeve, jam në studio në këtë moment me Ministrin e Turizmit, zoti Blendi Klosi. Mirë se erdhët, zoti Klosi. Faleminderit ju për ftesën dhe faleminderit për gjithë interesin që në fakt televizioni juaj ka qenë së bashku me disa televizione tjera, por për mos përmendur emra, realisht ka bërë një punë të shkëlqyer për të pasqyruar gjithë aktivitetet e verës në jug të Shqipërisë, ndërmjet atij emisioni padyshim edhe aktivitetet e tjera që kanë zhvilluar gjatë gjithë verës, duke realisht kuptuar që ashtu si ne përpiqemi që gjejmë alat në fushat ndryshme që nga biznesi, komunitetet, shoqëritë civile, operatorët e ndryshëm turistik, është shumë e nevojshme të kemi alat madh që është media. Edhe në këtë kuadër të turizmit, padyshim media fakt priret që të bëj kritik apo të nxjerrë atë momentin negativ. Po këto emisionet e verës kanë qenë mbushura me pozitivitet, me buzëqeshje, me atë smile që ne kemi pasur dhe logo dhe slogan të fushatës sonë, kështu që padyshim do doja të falenderoja të gjithë gazetarët që ashtu si inspektorët e mjedisit apo të policisë që ndërtën në punë, edhe shumë përvojësues të mediave nuk patën pushime, po pasqyruan një sezon turistik që jemi në kulmin e tij. Për mua ka qenë shumë i suksesshëm dhe unë ndihem mirë që jo se jam administratori i këtij sektori nga pikpamja administrative, po duhet të them që edhe si qytetar ndihem mirë që Shqipëria tashmë ka filluar, e them fare sinqerisht, ka filluar të jetë pjesë e një destinacioni të vërtet evropian turistik. E vërtet, në fakt edicioni Veror në ABC News ishte një edicion shumë i ndjekur, shumë i parë, solli edhe problematika, si që thatë, solli edhe natyrisht anën e bukur të turizmit ton, por jemi në ditën e fundit të gushtit, pavarësisht se ju mund të thoni që jeni partizan dhe mbështesni që Shqipëria ka 12 muaj turizëm, le të themi që sikur nga pikpamja simbolike mbyllet sezoni veror ditën e sotme. Si e mbyllëm këtë sezon veror? Tani, nëse ose pak nga pikpamja tradicionale. Të pak në këtë studio asnjëherë s'kemi pas shumë kontradikta të forta, po këtu nuk mund të ta toleroj. Në fakt se është gjinaf themi që në Shqipëri mbyllet sezoni në 31 gusht, po të shikosh të gjitha plazhet vazhdojnë të jenë plot me turistë, sidomos hapja e Shqipërisë, siç e thash, për tur operatorët e mëdhenj të botës, edhe emra shumë të njohur, më të mëdhenj të botës tashmë e shikojnë Shqipërinë si destinacionin e tyre turistik, në kuadër të fashës që ata administrojnë, sepse mund të flasim për kompani 4 më të mëdha në fakt në botë që janë që në TUI, Thomas Cook, Reve Group dhe FTI, janë 4 kompani të mëdha në botë. Këtë vit për herë të parë kanë vendosur ta shikojnë Shqipërinë si destinacion, kanë bërë testimet e para, kanë sjellë turistët e parë. Viti tjetër në librat e tyre Shqipëria shitet masivisht, dhe ato janë kompani që trajtojnë me qindra milion turistë. Dhe në librat e tyre ka fasha për çdo destinacion. Dhe futja e Shqipërisë në destinacion turistik nuk do të thotë që ne do shkojmë direkt te nivelet e larta të çmimeve të rajonit, por padyshim do shkojmë te numrat e rritur. Edhe sot në 31 gusht ne mund të flasim për suksesin e muajit gusht, por shumë e vështirë të flasim për gjithë suksesin e sezonit turistik. Edhe ajo që thatë është e drejtë që në fakt ne, edhe unë që jam ministër, edhe gjithë sistemin ton, e gjeti të papërgatitur ky sezon i ri turistik. Pasi ne në mënyrë tradicionale planifikonim hapjen e sezonit muajin qershor, fundi majit, fillim qershori, fillim korriku, ndërkohë që mua më ka rastisur vetë, kam qenë në disa nga destinacionet turistike, qoftë Shëngjin, qoftë në Velipoj, por qoftë dhe në Sarandë, sidomos në Sarandë edhe në Golem, në muajin qershor, fund maj, mes maj, kur ne përpiqeshim që të bënim aktivitetet e para të hapjes së sezonit turistik, plazhet ishin të mbushura me turistë nordik, me turistë polak, me turistë këtyre tur operatorëve që sezonin dhe kontratat që kanë bërë sot me hotelet shqiptare janë gjitha mbi 120 ditë. Pra, të paktën 4 muaj, por ka dhe që shkojnë 150, 160, 165 ditë, edhe përpjekja jonë, edhe në fakt tu ne jemi favorit, që ose kemi një gjë që është reale më e favorshme se për shumë Malizi, apo se dhe Kroacia, është ne kemi destinacion turistik për gjatë gjithë vitit. Edhe po të shikosh kurbën e rritjes të turistëve të ardhur ose se kjo është dhe i debat tjetër mund të bëjmë, po të huajve që kanë ardhur në Shqipëri gjatë gjithë vitit, kemi një rritje gjatë muajit qershor, korrik, gusht edhe shtatorit,
por korrigusht janë një rritje maksimale, por edhe gjatë muajve tjerë kemi rritje. Dhe kjo dëshmon që kemi mundësi dhe kemi shumë më tepër hapësira, shumë më tepër, nuk diskutohet shumë më tepër mundësi që të kemi një shtrirje gjatë gjithë vitit, edhe rritje gjatë gjithë vitit. Megjithatë, për të përgjigjur pyetjes suaj, meqense jemi në 31 gusht, unë ndjek statistikat për ditë, është një statistikë për cilën sfidoj këdo. Është shumë e thjeshtë, nuk është një as percepcion, as statistik, as një matematik, llogaritje, çfarë ne presim, por është shifra e turistëve tuaj ose shtetasve tuaj që kanë hyrë në kufi në Shqipëri dhe me pasaport të huaj dhe që rinë në Shqipëri më shumë se një ditë. Pra, në kuadër të ligjit të turizmit, turist quhet ai vizitor i cili vjen në vend dhe ri më shumë se një natë, pra 24 orë, jo tranzitët, dhe kjo shifër për muajin gusht ka arritur, dje kanë hyrë në datën 30, kanë hyrë rreth 33.000 diçka e 400 turist, apo tuaj, duke çuar numrin në 1.430.000, një shifër rekord për nga rritja e çdo muaji tjetër, e cila duke shtuar dhe të mendojmë 35.000 në ditën e sotme, e çon numrin në 1.460.000, që në krahasuar me 1.100.000 të gushtit të vitit 2017, pra gusht me një vit, 17-18, e çon në rritjen e këtij muaji në 24-25%. Pra që është një rritje e jashtëzakonshme pa krahasuar me gjithë vendet e tjera, se vendet e tjera duhet ta themi se jo se ne jemi më mirë, po në përqindje, në rritje, ne kemi akoma shumë më tepër mundësi dhe vendet e tjera janë zauruar. Dhe kjo na bën që të mendojmë që këto që arrim dhe sfida jonë për 10 milion turist është një sfidë më së reale. Dakor, të ngelen pak të ky shifra 10 milion turist, se skeptiku i parë u duk se ishte kryeministri Rama. Ju thatë në vitin 2021 do të kemi 10 milion turist, dhe i tha pritshmërit janë shumë të larta se unë mendoj tek 2025-a. Ku e mbështesni ju shifrën 10 milion për vitin 2021? Unë në fakt edhe nga backgroundi im si inxhinier, që në fakt inxhinier, po inxhinier e kam diplomën, besoj shumë të shifrat, edhe te logjika e rritjeve të gjës, ose te logjika e vlerave të gjës edhe te analiza. Dhe ne kemi një rritje standard nga vitit në vit, i cili është bërë më galopant dhe është shumë i madh në 2-3 vitet e fundit, por që, dhe mos harrojmë që fakt ne gjetëm Shqipërinë në 2013 me vetëm 3 milion turist ose shtetas të huaj që hynin në kufi, dhe në 4 vjetet quam 6 milion, 5.8 shkon këtë vit, për të qenë fare të saktë të shifra, se shifrat ngatrojnë. Pra e dyfishuam, dhe po të gjykosh me rritjen e çdo viti, po të kemi ne, në fakt, tani, a shkoj do 10 milion në 2021, unë mendoj që po. Duke bërë matematik, duke futur në një formulë matematike që tregon progresionin e këtyre viteve, shkon në vitin 2021. Kryeministri, ne kemi objektiv të 2025 të shkojmë në 10 milion turist, pasi kjo nuk është vetëm çështje numrash. Është çështje edhe e biznesit që prodhojnë këto numra. Por në qoftë se ne arrim që a shumë fakt siç punuam këtë vit për të përgatitur për sezonin turistik. Edhe nëpërmjet edhe kësaj shifrës 10 milion turist, ne arrim të dëshmojmë, edhe është shumë e rëndësishme që njerëzit të kuptojnë se për çfarë bëhet fjalë, se sa shumë energji mund të prodhojë turizmi në Shqipëri. Sepse 5.8 milion që turisti do vinë këtë vit në vendin tonë. Unë tani besoj, kanë ardhur deri në sot që flasim janë 4.450.000, pra 4.5 milion shtetas tuaj, që sikur mos ketë rritje shtatorit e torit nëndorit në krahasuar me vitin e kaluar, kur janë futur 1.2 milion turist, ne shkojmë 5.8 milion turist në vitin 2018. Dhe krahasuar me 2017, kur kanë qenë 5.1 milion turist, të huaj të futur në vendin tonë, e them gjithmonë të huaj, sepse kam dhe një logjik tjetër, ne kemi rritje prej 700.000 turist në këtë vit. Këta 700.000 turist kanë sjellë buxhetit shtetit, nëse në 2017, nga zyrat e bilancit pagesave të Bankës së Shqipërisë. Pra jo një dëshirë politike. 1.7 miliard të ardhurar në buxhetin e shtetit nga viti 2017,
me të njëjtën logjik matematike apo të shifrave reale që flasim, ne shkojmë në 2 miliard euro të ardhura nga buxheti i këtij viti. Pra, nëse ne arrim t'ja u shpjegojmë njerëzve, biznesit, komunitetit biznesit që në fakt është shumë përpara sa politikat tona në kuptimin e se ku ka përfitim, ku ka energji, ku ka investim, ku mundet të prodhohet paraja, edhe ne kemi investime në Shqipëri që janë realisht ajo që themi në fakt se unë kam pasur dhe mundësi që të jem në tavolina ku biznesi shqiptar kontakton biznes në huaj, dhe gjithmonë vazhdojnë shqiptarët që të quhen me ato dëshirat e tyre të çmendura për të bërë investime edhe nga në çmendurinë e tyre dhe në atë agresivitetin e tyre, në mirësinë e tyre dhe në atë dashurinë e tyre për të shkuar. Po, dhe se në fakt në Kroaci, në Malzi, në Greqi, nuk ka më një biznes hotelerie që investon paratë e biznesit tjetër. Të ndalemi pak këtu. Dakor. Ja, vetëm ta mbaroj këtu. Pra, nëse ne analizojmë këtë shifër dhe publikojmë, debatojmë këtë shifër, por në fundit të arrim të kuptojmë që këto shifra prodhojnë më shumë para, nuk janë vetëm shifra, po janë të ardhura më shumë në ekonomi, edhe nëse kemi këtë vit 300 milion euro më shumë se sa një vit më parë të shpërndara të asnjë dore vetme, po të mira duar, të mira familje, të mira njerëz thjesht, të bizneset e hoteleve, të bizneset e restoranteve, të kafet, të supermarketet, po të njerëz të thjesht, tek ata Baywatch-ët që për herë të parë kemi të punësuar një numër Baywatch-ës, po tek ata që shpërndajnë shezlone, tek ata që japin kafen, pra nëse mendojmë që kjo është për qytetarët e thjeshtë dhe për njerëzit dhe për ekonominë, padyshim energjia kërkohet dhe ne kemi shumë probleme me turizmin, do flasim besoj edhe më mbas. Por nëse ne analizojmë të shifrën 10 milion dhe sfida është një sfidë shoqërore, ashtu siç folëm për televizion, ta mbështesim, ta mbrojmë dhe të gjejmë se si mund të realizohet, padyshim gjithë secili mund ta gjejë veten e tij. Dakor, jam dakord me ju, por turizmi që ofron Shqipëria, natyrisht është maksimalizuar këtë vit. Do të vazhdoj të maksimalizohet, apo ndoshta ky është kapaciteti? Mund të ketë kërkesë për një lloj tjetër turizmi, ndoshta ka ardhur koha e turizmit zinxhir elitar, e resorteve, sepse mund të themi për turizmin apo për turistin mesatar, për turistin lindor i cili ka qenë shumë i pranishëm, por nuk e turizmin elitar. Ndoshta aeroporti nesër pas nesër diku do të bëjë të mundur sjelljen dhe le të flasim për perspektivën. Me këtë lloj logjistike që keni, e arrim dot këto shifra të tilla dhe të rreqim dot turistin e dur me shumë para? Nderuar, kjo është një bisedë që bëhet në gjithë botën. Në fakt, shumë mirë që ne e bëjmë. Nuk besoj që ka qenë përpara kjo bisedë, për vetë kushtet, prioritetet, debatet, ajo politika e ditës, shiqur që është verë tani që akoma s'ka filluar debatet, se nga e hëna, nga e marta, fillojnë ato bisedat tona të përditshme dhe ne harrojmë të flasim për ekonominë, ose për interesat e qytetarëve të thjeshtë, pra për të çuar vëmendjen te njerëzit e si bëhen njerëzit e thjeshtë më të kënaqur, se fundin ne që jemi administrator publik dhe politik, këtë e kemi detyrë. Misioni jonë është si të sjellim mirëqendjen e njerëzit. Pra, nëse ne gjykojmë me këtë që si duhet, ne duhet mos harrojmë që nga vetëm në zonën e Golemit, më Durrësit, Gjirit Lalzit, ne kemi shtuar mbi 2000 dhoma, 2000 dhoma të reja nga investimet e brendshme, investimet e biznesit privat. Hotelet pafund të shtuara në atë zonë mund të jenë më shumë se sa 2000, por le të themi 2000, të cilat kanë prodhuar këtë numrin në rritje. Dhe ajo që ju thash pak më pak, bigët të mëdhenj të turizmit e shikojnë Shqipërinë tani si destinacion sepse arrin të gjejnë vende se ku do strehohen dhe ku do akomodojnë turistët e tyre. Pra, një kompani e madhe botërore nuk të afrohet nëse shikojnë që ka hotele mbi 100 dhoma, të cilat kanë filluar dhe janë krijuar në Shqipëri. Nëse nuk arrin të kuptojnë që turistët ndalojnë në aeroport dhe nga aeroporti nuk duan 4-5 orë që të shkojnë në destinacion, po kanë një kohë të caktuar dhe prandaj edhe bumi i turizmit të vit ka qenë në zona specifike. Pra, Golemi është ndruar në destinacion, sepse është shumë afër aeroportit të Rinasit. Saranda është disafishuar si destinacion, sepse është afër aeroportit Korfuzit. Velipoj Shëngjin është disafishuar si destinacion, sepse turizmi i vëllezërve tanë kosovar është orientuar qartës e ti, sepse është një orë më pak se të shkosh në Durrës. Një orë në trafik që mund të shkojë 2-3 orë. Dhe ka dhe lidhet me Malin e Zi, pra vetë geografia e qonë dhe vetë politikat e qonë që të kemi më shumë turistë në vëndë. A mundet të shkojmë në kapacitetet më ndaja, po padyshim nëse ne, si që thash se
dakord është vera, po nëse ne shikojmë dhe trendet e rritjes së shteteve të huaj dhe grupeve të tjera, ka turizm dhe në ato botën e turizmit ka grupe dhe fasha turistike shumë më përfituese se sa turizmi dete. Turizmi dete është turizm masiv, në verë, të gjithë duan të shkojnë një javë në plazh, do vinë, do shkojnë. Shqipëria është e mrekullueshme, është e bukur, kemi plazhe që se tani dhe këto duhen thënë se ne akoma nuk vlerësojmë potencialin e madh që kemi. Plazhet e rërës që ka Shqipëria, dhe kjo përsëri është nga ato sfidat që duket sikur e them si politikan, po e them si shqiptar në radh parë. Plazhet e rërës, që është një plazh i dur 16 kilometra rër e pandërprer, nuk ka. Nuk ka Greqia, nuk ka Malezi, nuk ka Kroacia, s'bëhet fjalë. Edhe Italia nuk ka plazhe kaq të mëdha sa plazhet tona. Ka pak Spanja, po pjesa tjetër e Mesdheut nuk ka plazhe kaq të mëdha. Do të jetë më të rejë se Shqipëria me këtë turizmin familjar apo të vogël, apo me një turizëm elitar? Ju do të keni aftësinë, do të hyni në këto zinxhiret e mëdhenj? Po ju them çfarë më tha një përfaqësues i një kompanie, Thomas Kukut, që ka vendosur këtu në Shqipëri dhe tha, dakord, hotelet e mëdha, hotelet me 5 yje, është një politike pa diskutueshme që ne duhet ta ndjekim, sepse mbi çdo gjë tjetër krijojnë imazh, edhe emër, edhe besnikëri të turistit, pra një turist që ka 15 vjet, 10 vjet, 7 vjet, 8 vjet, po që njeh një brand, është besnik i brandit që njeh. Dhe ne prandaj duam këto hotele me 4-5 yje brandit, dhe për këto e kemi bërë dhe politikat për nxitje, sepse këto janë hotelet që sigurojnë cilësi, sigurojnë numër, turist, pra sigurojnë biznes, e sigurojnë know-how, pra njerëz që dinë të menaxhojnë. Dhe natyrisht turizmi elitar i kërkon këto, por ama ato që më tha eksperti Thomas Cook ishte që aeroplani mbushet me 3 yje gjys, 4 yje, pra mbushet me familjar, që duan turizmin ekonomik klas, pra njerëz që duan biznes, turizëm, pushime, shtresë e mesme në gjithë botën. Natyrisht, pjesa VIP e avionit apo charteret mbushen me hotelet me 5 yje. Dhe këto janë shumë të rëndësishme në këtë biznes. Por ama, ne prandaj kemi ndarë edhe, si thua, zonën e Bregdetit në disa klaster apo në disa zona ku duam ta zhvillojmë dhe ta orientojmë zhvillimin e turizmit, se ndryshe në Adriatik dhe ndryshe në Jon. Nëse Adriatikun do t'ja lëmë zhvillim turizm masiv, Joni do të jetë për më shumë elitar, më shumë butik hotel, pra hotelet të për turistin disi më elitar. Cila ka qenë problematika e sezonit turistik të vit? Tani, në ditën që jemi, se sezoni s'ka mbaruar. Deri tani që flasim. Unë e thash fakt që ne na gjetë pa përgatitur ashtu siç duhet edhe nga koha kur do fillon. Por më shumë se ka që unë them që ne na gjenë të pa përgatitur nga pikpamja psikologjike. Unë dua shumë të hap të debat edhe ta bëj në kudo në për studio ku ka mundësi, në për diskutime. Unë jam një administrator publik që mendoj që një ministër apo një titullar duhet të jetë shumë më tepër në terren, edhe për këtë arsye unë në agjendën e javës time kam takime në të gjithë zonën ku mendoj se është pjesa e veprimtarisë time si ministër, dhe duhet ta bëjmë me sa më shumë njerëz thjesht, me njerëz që punojnë, me njerëz që e dinë, me njerëz që kontaktojmë, me atë qytetarin e thjesht, me atë që shet domata, atë që shet akullore. Dhe ne akoma nuk e kemi filluar ta kuptojmë që ky turizëm nuk është më një gjë sezonale. Dhe ky është problemi, them unë, më i madh i asaj çfarë ne mendojmë për turizmin. Që turizmi nuk është një sezon. Nuk është sezoni, nuk është 4 muaj, e më pastaj ti shkon edhe flë gjuma, po shkon merresh me një biznes tjetër. Turizmi është biznes, edhe turizmi është industri, turizmi është ekonomi. Pra në nëse nuk arrim të kuptojmë që kush merret me biznes në turizmin, apo kush kërkon ta ndërtojë jetën e tij mbi turizëm, duhet ta mendoj atë si gjithvjeçar. Dhe është shumë fakt për mua shumë e rëndësishme që ne duhet ta rrisim shumë në këtë studio, së bashku ne kemi bërë shumë debate dhe në kohë përpara për arsimin profesional. Duhet ta shtojmë shumë më tepër dëshirën e trinjve, të rejave, të zgjedhin shërbimin, zgjedhin atë hoteleri turizmin, zgjedhin zanatin, zgjedhin zen, zgjedhin profesionin. Se vetëm me profesion mund ta çojnë gjën përpara. Dhe ne kemi shumë nevojë që jo vetëm të kemi më shumë hotele, por të kemi më shumë njerëz të përgatitur. Dakor, por ndoshta përveç kësaj, pak për çmimet, unë e kuptoj që ku ka ofertë do ketë çmim të lartë, pak për kanalizimet, ka pasur vende, zona të bukura turistike që ka ende derdhje të ujrave të zeza në det, dhe këto janë dëshmi të ardhura nga njerëz që kanë paguar për të pasur një dhomë dhe kishin një det të tillë apo një ambient të tillë.
Këto problematika kanë qenë e kanë spikatur në këtë sezon deri tani, apo janë problematika që do rregullohen rrugës? Ka një gjë të mirë kjo botë, që tani më është bërë gjitha... Me rrjete sociale? Një, është bërë gjitha e regjistruar. Po. Edhe gjatë vitit 2017-18, që në 24 nëntor, ne kemi filluar operacionin Clean and Green 2020, apo të pastrojmë Shqipërinë që duam, edhe operacioni ka qenë i listuar në gjërat që kemi thënë, janë gjitha publike, besoj edhe këtu në këtë studio, apo tek ajo studio tjetër ku kemi pasur debate politike, diskutimet, pra kanë qenë dhe një nga ato punët që ne vunë situash në listën e punëve që duhet bënin për të përgatitur sezonin, ka qenë derdhja e ujëra të zeza në det. Nuk ka biznese që kanë më lidhje drejt për drejt me detin apo me lumin për t'i hedhur ujërat e zeza. Ka problematika se ka akoma një shumicë të konsiderueshme, cilët kanë gropa septike, që nuk është filtrimi i dur, por që duhet të reduktohet, dhe ky vit do fillojmë që tani në shtator të paralajmërojmë që sezonin e ardhshëm ne do duhet që mos lejojmë më gropa septike, po të ketë investime të vërtetë që janë dhe më të lira në fakt për vetë biznesin, nëse vetë një depurator përfiton më shumë, sigurohet ujë të pastër për mjedisin, pra gjëra që pozitive, por përsa i përket investimeve të mëdha, për herë të parë plazhi i Durrësit këtë vit, falë edhe investimit të Bankës Botërore, ka një sistem shumë të mirë të menaxhuar të ujërave ndetura. Dhe po të masësh në plazhin e Durrësit dhe matet që janë bërë është shumë më tepër cilësia e përmirësuar. Por pa shumë Florë, pa shumë Shëngjin, pa shumë Velipoj, pa shumë Ksamil, pa shumë Saran. Ama ka nevojë që ne të kemi vazhdojmë të investojmë në këtë sektor, edhe është pjesë e buxhetit vitit 2019 që ne të investojmë akoma në trajtimin e ujërave të zeza, sidomos në qytete që tani nuk janë më në bregdet, por që janë qytete që lidhen me detin nëpërmjet lumeve, dhe ka akoma qytete të niveleve të ndryshme që ujërat e zeza i derdhin në det. Dhe kjo është përsëri pjesë e punës që duhet bërë. Edhe ne sot patëm një takim me kryetarët e bashkive dhe me kryeministrin, në ndërtimin e kryeministrit, i cili ja u kërkoi këtë që kryetarët e bashkive janë element kyç në përgatitjen e një Shqipërie turistike dhe paraqitjen e Shqipërisë si destinacion turistik. Dakor. Nga opozita në fakt nuk kemi shifra për t'ju vënë përballë për sa gjithçka që ju thoni, por zoti Basha në një dalje takime gazetare ditën e sotme tha për çfarë suksesi në turizëm mund të flasim kur ky vend është i pasigurt, kur ka probleme me kriminalitetin, ku përfaqësues të pushtetit ulen me kriminalët. Tani, flasim për sezonin turistik, flasim dhe për politikë nëse doni, por meqense jemi te sezoni, ne premtuam 3 gjëra që do punojmë dhe do përpiqemi të përmirësojmë standardin në 3 gjëra, në pastërti, dhe besoja kemi arritur, mund thonë që duam, plazhet kanë qenë shumë të pastra, nuk ka pasur një nga kufiri në kufi. Nga në qytetet, kemi bërë një super operacion vullnetar, 100% vullnetar, pa asnjë para nga buxheti i shtetit për të pastruar zonat e plazheve, shtratet e lumeve, dhe nuk ka një vend grumbullimi, që thosh më shumë se 2 ditor. Mund të ketë një vend ku hidhen plerat një ditë, po ato janë përmirësuar. Po ama që të ketë vende grumbullimit plerash siç kanë qenë përpara, nuk ka asnjë. Edhe pastaj edhe vetë biznesi që besoj të gjithë e kanë jetuar, duke qenë se janë tashmë edhe në kuadër të e kanë kuptuar, pra ka një mentalitet tjetër. E ka siguria zoti Basha. Ky është një vend i pasigurt. E para ishte pasuria, e dyta ishte siguria. Edhe në kuadër të sezonit turistik ka pasur disa arritje, të cilat nesër pas nesër, mbas 2 vjetësh, 3 vjetësh mund quhen si gjëra që po si thuhet akoma për të, është si historia e rripit sigurimit apo e kalimit në trafik në semafor të kuq. Pra, nëse e kalon semafor të kuq në Gjermani apo në botën qytetërore 2 herë, nuk të marrin dhe të çojnë në burg, të marrin dhe të çojnë në çmendin, ti i çmendur që kalon me të kuqe. Edhe kjo puna e sigurisë plazheve kështu po fillon të bëhet në Shqipëri. Dhe për herë të parë në fakt, edhe këto sfidoj përsëri këdo, nuk kemi asnjë incident, falë Zotit, deri sot që flasim, gjatë sezonit turistik, me mjetet e lundrimit në det, me motorët e ujit, me skafet. Ndërkohë vjet kemi pasur 2 jetë humbura, me lajmi më i keq që ka qenë vjet, ka qenë një çeke e dëmtuar nga një motor ujë dhe një ruse e dëmtuar në Ksamil nga një varg shpecie.
Ndërkohë që këtë vit nuk patëm një incident, për herë të parë patëm në gjithë territorin. Kam idenë që nuk e ka për sigurinë në plazhe, zoti Basha, e ka për ambientin. Për sigurinë pastaj varet se si e krahason se ku i gjet. Dhe po ashtu po të flasim për sigurinë, nëse ka një super arritje ky sezon, janë sistemi Baywatch, i ruajtësit të jetës në plazhe. Dakor. Pra, nëse vjet kemi pasur mbi 40 jetë të humbura në plazhe, si vjet fatkeqësisht kemi pasur vetëm 13, për sa i përket 13 jetëve të humbura, një pjesë të tyre nga infarkte kardiake, cilat janë nuk është vështirë të përballohet, por që kur thua që kanë ardhur 5 milion turist, apo do vinë 5.8, kanë ardhur 4.5 deri tani do vinë 8. Të huaj padyshim do ketë një jetë humbur, po problemi është që sistemi funksionoi dhe shpëtoi nga vjet, megjithëse shtuar numri, ka shpëtuar mbi 30 jetë njerëz. Pra, çfarë të flasim? Çfarë themi? Kemi qytetari i thjesht, një nga problemet më mëdha ka pasur zhurmat. Le të dali një përfaqësues i opozitës thotë që sistemi nuk ka qenë super i kontrolluar, pa asnjë ekses ekstravagant, që në orën 11 i gjithë plazhet qetësohen. Në orën 12 ditë në weekendit gjithë plazhet qetësohen. Dhe këto janë elemente që unë thash që mbas disa vitesh do të quhen, orë si mund të flisim më për këto punë, po nga vjet si vjet gjëra kanë ndryshuar me herë. Po, zoti ministër, çfarë nëse do ta rendistit nga 1 në 5 yje, sa yje do t'i jepnit turizmit, të paktën deri tani që flasim në Shqipëri? Ky është debat tjetër, kjo puna e yjeve në hoteleri, dhe unë jam partizan e asaj që ne akoma nuk jemi të gatshëm që ne të gradojmë hotelet tona me yje. Duke e parë në kompleks flas, jo vetëm për hotelet, si sezon. Po parafrazoj. Ne akoma nuk jemi të gatshëm të gjykojmë për yjet e hoteleve tona, sepse realisht nuk jemi të gatshëm si administratë, si shoqëri, si njerëz, që të bijem dakord se çfarë do të thotë të vendosësh me 4 yje apo me 5 yje. Megjithëse ka i vendim Këshilli Ministrave që thotë një hotel me 5 yje është ka këto. Ata nuk kanë asnjë nga këto kushte, thonë po pse mos jemi me 5 yje kur është komshiu. Edhe kjo puna e yjeve të turizmit shqiptar, për mua nuk i hy dot kësaj debate, sepse me çfarë e krahasojmë. Megjithatë unë them që ne, të paktën siç unë e mendoj dhe dua ta them, jemi nga një adoleshencë aventureske e zhvillimit të turizmit, ku gjithë secili bën çfarë shkon në mendje. Ka ardhur koha që ne të kalojmë në një rritje rinore të qëndrueshme. Pra mos jemi vetëm aventurë, po të fillojmë të maturohemi në këtë biznes, i cili do ketë atë valën e tij pozitive, dhe ne jemi tani o e kapim valën e rajonit, o e kapim këtë progresin e rritjes së turizmit, se përfitojmë padyshim, përfitojmë që ne jemi pjesë e këtij rajoni. Përfitojmë që kemi dhe këto duhet të thënë. Kemi Greqinë, këtej Malinezi, këtej Italinë përballë. Ne kemi uqërit e turizmit, ne kemi gjithë rreth e qark. Greqi, Turqi, Itali, Malezi, Kroaci, që janë në shkallë botërore në 10 të parët, pra që janë destinacione të mirënjohura botërore. Dhe ne duhet përfitojmë nga këta. Jo vetëm të vyshkemi në konkurrencën e këtyre bigëve të turizmit botëror. Prandaj them që ne duhet fillojmë të mendojmë se si do jemi konkurrent. Dhe një nga gjërat që ne konkurrojmë është bukuria. Por bukuria vetëm duhet të thënë që është bukur, por si ne rrisim vlerën e Alpeve, si rrisim vlerën e malit, si rrisim vlerën e trashëgimisë kulturore, si rrisim vlerën e bregdetit shqiptar, rërës shqiptare, si krijojmë added value, pra shtojmë vlerë të vërtet në zonën turistike. Yjet nuk më thatë se me sa yjet, 3 gjysëm, 2 gjysëm. Po për mua nuk jemi shumë shpejt, nuk jemi fare në sistemin që mund të vëmë yje, një yll që krahasohet me yjet e Greqisë apo të Italisë, apo me të Kroacisë apo të Malezi. Ish Jugoslavia, Kroacia, Malezi, kanë 40 vjet që bëjnë turizëm. Kanë të paktën 15 vjet Malezi që e kanë ndarë mendjen çfarë lloji turizmi do të investojë, dhe arriti dali që të jetë konkurrent në rajon, të krijojë imazh. Ne jemi fillojmë të para. Ne para një viti nuk flisnim fare për turizëm. Ne para disa vitesh e kishim turizmin. Edhe sot, fakt, ne akoma nuk jemi megjithëse mendoj që ka ndryshuar komplet situata, nuk jemi akoma të kuptojmë që turizmi ka nevojë të jetë një industri. Turizmi ka nevojë të jetë një
mekanizëm ekonomik. Qartë. Dhe për të arritur këtë, ndoshta ende si keni bërë, apo e keni një ide të qartë se kush do të jetë prioriteti për sezonin e ardhshëm të verës, veror? Keni nxjerrë ndonjë gjë se ku do të mshoni më tepër? Unë mendoj që ne kemi shumë nevojë që të kuptojmë që ne nuk duhet të shpikim çdo gjë nga e para. Të njëjtat gjëra. Pastërti, rend, mikpritje. Pra të pastërti në sensin jo vetëm tani që të heqim letra nga toka, se letra nga toka nuk ekzistojnë, letër në tokë nuk ekzistojnë më. Por ama mos lejojmë që të hidhen dherat kuturu. Mos lejojmë që të ketë pika grumbullimi skrapit në zona turistike, mos lejojmë të ketë gurore, mos lejojmë të ketë inerte të hedhur aty këtu, mos lejojmë që mos përpunohet, mos trajtohet dekori, ambienti, zona, pra të jetë e bukur nga çfarë shefsyri. Siguri, pra të vazhdojmë të shtojmë plazhin shqiptar apo turizmin shqiptar si turizm sigurt dhe mikpritje. Mikpritje në sensin e ofertës turistike, mikpritje në sensin e buzëqeshjes, mikpritje në sensin e shërbime, dhe këto janë për sa i përket asaj çfarë duhet bërë për PR-in e gjës, ndërkohë që thelbi i gjithë bisedës sonë edhe i Ministrisë që unë drejtoj, po dhe i qeverisë shqiptar, është vazhdimi me intensitet maksimal i shtimit të investimeve në infrastrukturë, i krijimit aeroportit të ri, do në zgjidhja me çdo çmim e një aeroporti të ri në Vlorë, apo vendin operacional e aeroportit Kukësit, idetë e para që janë hedhur për një aeroport të ri në Saran, në Gjirokastër. Këtë mund bërë realitet që në sezon e ardhshëm? Në qoftë se ka vullnet, në qoftë se ka, po nuk ka rëndësi kjo, po në qoftë se ka një vendimarrje për rritjen e ngritjen e përfundimtare, pra, sepse jemi në negociata me, simbas edhe njoftim që ju ndiqni padyshim, për ngritjen e aeroportit të Vlorës. Dhe në rast se ajo vendim merret dhe aty hidhet lopata e parë, ajo lopatë do të shoqërohet me qindra mijëra vëzhgime dhe pastaj vendimarrje dhe pastaj investime konkrete, që gjithë zona, që është një zonë e mrekullueshme, zona e Zvërnecit, Bishpallës, pra nga lugina e Nartës deri në derët e Vjosës është një zonë e virgjër, super e zhvilluar, që me bërjen e aeroportit aty bëhet një, nuk di të them një destinacion, se s'dua të bëj se pastaj fillojnë komentohet, por mund bëhet një super destinacion turistik 4 yje i gjysmë europian. Dakor, në fund morëm një vlerësim në yje. Se kjo është, në qoftë se për shembull, në qoftë se ju keni, nuk e di, po besoj që keni pasur shansin të, se tani golemi ka qenë me ato uljet e ngritjeve. Në kohën e rinisë sonë, pra para zhvillimeve demokratike, golemi ka qenë një vend shumë i bukur me pisha, por krejtësisht i zbrazur. Pastaj filloi një zhvillim i çakorduar, pastaj u bën investime, pastaj pati një boom investime, shpallate, ju tha golemi mori fund. Por ama, qenia një destinacion i vërtet turistik, qenia pranë detit, pasi një plazh të mrekullueshëm, qenia afër aeroportit dhe në rruga autostrada. Por tashmë edhe investimet brenda atyre rrugicave, një orientim i mirë i biznesit dhe i zgjuar. Po, investimet shumë të mira të investitorëve lokal kanë bërë gjithë shërbimin aty që stacioni i parë për këto që nga Tirana njërë. Pra, golemi është padyshime që donet yje është një shërbim me 3 yje gjys, 4 yje në gjithën. Por mendoni që kur mbaroj investimi që bën Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe Bashkia e Durrës, në zonën e rrugicave, brenda pallateve, dhe kur ato t'jenë me ndriçim, kur t'jenë me trotuar, kur t'jenë me lule, kur ai bizneset të kuptojnë që aty kalojnë njerëz, është bukur, ndërtojnë pizzeri, të hapin lokale, që mund ndodhin që vitin tjetër, ai padyshim është një destinacion me 4 yje. Dhe çmimet në ato destinacion do të jenë si destinacion me 4 yje, mbase do kemi prap komente që pse u rritën çmimet atje, po ardha e turizmit polak, ajo vlen një diskutim tjetër që do ketë edhe bashkitë duhet të kemë pak më shumë në kujdes publike, ndoshta duhet parë edhe kjo situata e publike, se jo të gjithë që kanë mundësi, nuk kanë të drejtë të bëjnë plazh, duhet bëjnë plazh, e kuptojnë. Ndërsa destinacionet është debat tjetër që ja vlen sidomos për pushtetin vendor. Nuk duhet ta bëjmë siç e bëm të vit pa përgatitur, e bëm në qershor, dhe në korrik kishte debate për hapësirat e zonat e rërës, duhet ta bëjmë që sot, që të ketë bashkia dhe besoj ne do ndërhyjmë në vendimin e Këshillit të Ministrave për menaxhimin e plazheve, për të vendosur disa rregulla të reja, të cilat duam të bëjmë publike që tani, që për vitin tjetër ne t'i administrojmë, t'i sqarojmë, dhe në fundit është një, siç e thash, është një biznes
që mund të prishet shumë kollaj, është biznesi aq sa duket më i bukur dhe më entuziasti dhe që prodhon më shumë, në një moment caktuar prishet. Mund të prishet nëse pra do vëmendje si për privaten, por edhe për publiken. Unë ju falenderoj shumë zoti ministër që ishit në studio dhe folëm për sezonin turistik, i cili sipas jush është ende në vazhdim dhe është Shqipëria e 12 muajve. Nuk mund të ri pa rifalenderuar të gjithë kolegët tuaj që gjatë verës na kanë shoqëruar në shumë aktivitete dhe ku programin në ABC ka qenë realisht shumë i bukur. Vërtet, e dim. E dim, kemi pasur audiencë, kemi pasur impakt shumë mirë. Ju falenderoj edhe një herë për pranin në studio. Isha me Ministrin e Turizmit, zoti Blendi Klosi.